E ndërpresim pasi do të shkojmë live në këto momente në Korenë e Jugut, atje ku gjendet kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe merr pjesë në konferencën aziatike të leadershipit, ndjekim fjalën e tij. Kryeqytetit të Shqipërisë. I myself came from a lost city, searching for Unë vetë vija nga një qytet që kish humbur, e që vënë në kërkim të vetes në një vend që sapo dilte nga një botë e fashitur, në rrekje, shpesh të rrëmujshme për të përfytyruar një tjetër. What I found then was already remarkable. Ajo çfarë pash atë kohë ishte tashmë e jashtëzakonshme, por ajo çfarë shoh sot, që kthehem pas gjithë këtyre viteve, është diçka thellësisht prekëse. Korea is proof that history matters, but that history alone does not decide destiny. And perhaps nowhere has this truth been illustrated more Koreja është dëshmi se historia ka rëndësi, por e vetme, historia nuk e vendos dot fatin. Ndoshta nuk ka asnjë vend tjetër ku kjo e vërtetrohet në mënyrë kaq mahnitëse sa në këtë gadishull. I njëjti popull, e njëjta kulturë, po ajo histori, e megjithatë ndarë nga sisteme rrënjësisht të ndryshme. E këto janë dëshmia më e kthjellët në tokë se fatet e kombeve nuk marrin formë thjesht nga aty ku zën fill, por nga zgjedhjet që bëjmë gjatë rrugës. One Korea became a symbol of Një Kore u shndrua në simbolin e ripërtëritjes përmes hapjes, demokracisë së qëndrueshme dhe inovacionit. The other became a symbol of Tjetra u kthye në emblemë të territ përmes izolimit, sundimit të forcës dhe and frikës. fear. For me, this has never been an abstract lesson. Because Albania, for a Ky për mua painful s'ka chapter qenë of its kurrë veç një history, mësim abstrakt, sepse was për the gjatë një North kapitulli Korea të of Europe. dhimbshëm të historisë së And yet saj, today Shqipëria ishte Albania Koreja e Veriut të walks Europës. E another megjithatë, path, sot ajo not po an ecën easy në një one, tjetër rrugë, një rrugë jo e imperfect lehtë, of e course, papërsosur but natyrisht, por profoundly different. thelbësisht ndryshe. A path of institution building, a path of democratic modernization, a path toward the European Union. Një rrugë ndërtimi We are in our institucionesh, way modernizimi proving that demokratik, një rrugë democratic drejt Bashkimit institutions can be Evropian. built, Ne në rrugëtimin even tonë where po tregojmë history se says institucione they demokratike cannot. mund të ndërtohen, And that a edhe kur country historia once thotë se është e defined by pamundur, isolation dhe se një vend, can dikur become kufizuar nga defined izolimi, by mund të aspiration. përkufizohet nga And that aspirata. is one of the reasons being here in Seoul feels so meaningful to me. Although far geographically, South Korea feels deeply close to countries like mine through its reminder Kjo është vetëm një prej arsyeve pse për mua është kaq kuptim plot të jem këtu në Seul. Edhe pse gjeografikisht larg, vende si imi e ndjejnë kaq afër Korenë e Veriut përmes kujtesës se madhështia nuk ju rezervohet vetëm atyre që lindin me fat. Mund t'ju përkas edhe atyre që guxojnë të rindërtojnë, që zgjedhin hapjen në vend të frikës, vendosmërinë në vend të dorëzimit dhe optimizmin në vend të fatalizmit. Ndërkohë që ne mbylleshim pas mureve tona e këndonim këngë revolucionare të magjepsur nga revolucioni kulturor i Kinës dhe bënim luftë imagjinare kundër amerikanëve e sovjetikëve, në këtë kontinent diç krejt tjetër shpalosej që as mund ta shihnim e as na lejohej ta dinim. Japan was rebuilding itself Japonia into po rindërtonte industrial veten marvel. për të marrë formën e South një Korea mrekullie was industriale. transforming poverty Koreja e into Veriut precision po shndronte engineering. varfërinë Singapore në was proving that a precizion city with no inxhinierik. natural Singapori po resources vërtetonte could se outshine një nations qytet pa blessed with asnjë every burim advantage. natyror mund Taiwan, të Malaysia, shkëlqente mbi Thailand, ato each kombe të writing its own bekuara me çdo chapter avantazh të on its mundshëm. own terms Tajvani, Malajzia, and its own Tajlanda, voice. secili prej tyre Albania shkruante finds ways kapitullin e to vet, China me kushtet e veta precisely e me when Deng zërin e tij. Xiaoping Shqipëria i began ndau dismantling rrugët me Kinën, ideological pikërisht orthodoxy kur Deng with just a Xiaoping sentence nisi të that sounded shpërbënte atë ortodoksi heretical to us ideologjike at the time. vetëm me një It does not fjali matter what që color the aso cat kohe is, na tingëlloi as si long as heretike. the Nuk cat ka is mine. rëndësi se Albania ç'ngjyrë remains është faithful to macja për aq doctrine. kohë sa kap minj. China chose Shqipëria pragmatism, i and history mbeti moved with China. besnike doktrinës. Perhaps the Kina most zgjodhi remarkable of all pragmatizmin dhe these historia nations, eci me Kinën. Ndoshta despite gjëja immense më e differences jashtëzakonshme nga of të gjitha culture, është se këto system, vende history, pavarësisht dallimeve and të political jashtëzakonshme në traditions, kulturë, në sisteme, found a way histori e to build tradita something politike, gjetën together. rrugën të ndërtojnë ASEAN diçka was së not bashku. born from Organizata e vendeve sameness. të Azisë It was born Juglindore from the nuk lindi understanding nga that njëshmëria, cooperation lindi is more nga kuptimin powerful se than bashkëpunimi është më i confrontation fuqishëm and se that sa pragmatism përballja dhe se ultimately në fund të defeats fundit ideology. pragmatizmi. pragmatizmi sfidon ideologjinë. Edhe Kina më vonë gjeti vendin e saj në këtë bashkëbisedim, jo më si eksportues e revolucionit të përhershëm, por si pjesë e arkitekturës origjinale, të aftë për të përthithur kompleksitetin pa rënë nën peshën e tij e as duke jetuar në një parashikim konstant të rënies së palës tjetër. Do doja që e gjithë kjo urti që lidershipi akumuloi në këtë pjesë të botës të mund t'i shërbente pjesës sime të botës si një burim përulës dije për mënyrën se si duhen lundruar dallimet, jo si arsye për konflikte, por si fuqi ekuilibri në interes të ndërsjellë të përparimit dhe mirëqenies për çdo shoqëri të përfshirë. Ka një thënie koreane që e dëgjova dhe që më pëlqeu shumë, Pas shiut dheu forcohet. Ka pak vende në botë që e mishërojnë më mirë këtë sesa Koreja. Këtu, vështirësitë nuk e zbutën tokën nën vend, por e bënë më të fortë, me vendosmëri kombëtare e po kështu dhe me krijimtari. Kam patur privilegjin që të bëhem mik me Min Suk, një prej arkitektëve më të mëdhenj të kohës sonë, vepra e të cilit admirohet jashtë mase dhe që po kështu po kontribuon edhe për projekte në Shqipëri. Përmes kësaj miqësie, Jam kujtuar se edhe vendet që i ndajnë kontinente mund të hasen ndonjëherë me sfida çuditërisht të ngjashme. Si e ruajmë identitetin ndërkohë që përqafojmë transformimin, si e ndërtojmë të ardhmen pa humbur thellësinë e kujtesës sonë, si i zgjidhim problemet urbane, shoqërore e njerëzore duke parë rrugët tona të ndryshme përmes syve të së ardhmes së përbashkët dhe ndonjëherë, në mënyrë të pabesueshme, një mendje krijuese nga një anë tjetër e botës mund të vijë e të hedhë dritë mbi përgjigje për pyetje që mendonin se ishin vetëm tonat. Me kalimin e viteve, qoftë si kryetar bashkie apo më vonë si kryeministër, kam mësuar se Lidershipi ka shumë më pak të bëjë me sigurinë sa ç'pretendojmë shpesh. Rrallë ndodh që të ketë të bëjë me rehatinë e përgjigjeve të qarta. Shumë shpesh ka të bëjë me të ecurit përpara me dije të papërsosur, duke pranuar dyshimin, duke mësuar në mënyrë të vazhdueshme dhe duke gjetur sërish e sërish kurajën për të vepruar, sepse lidershipi i vërtetë nuk i përket spektatorit që gjykon me rehati në distancë apo atyre që preferojnë mosveprimin kur përballen me një sfidë që i tremb. Iu përket atyre që hyjnë në arenë jo sepse janë të sigurt që do të dalin fitimtarë, po sepse guxojnë shumë. Në botën tonë sot, kur shpesh komentet vijnë më lehtë sesa përgjegjësia, kur kritika udhëton me shpejtësinë e dritës, kur ndërtimet e konstruktet kërkojnë ditë e natë, kur gjysmë të vërteta, shpesh gënjeshtrat më të mëdha, të ndjekin në çdo hap që hedh, kuraja për të vazhduar në arenë, për të përballuar, për të ndërtuar, për të ecur përpara, pavarësisht zhurmës, ndihet më me peshë sesa kurrë. Koreja e di këtë. Duke parë të dyja anët e Koresë, më vjen ndër mend një anekdotë e vjetër për Dallimin midis ferrit e parajsës. Në të dyja vendet, njerëzit ulen rreth tryezave të mbushura përplot me ushqim, ndërsa mbajnë shigjeta të gjata, që janë shumë të gjata për ta çuar ushqimin në gojë. Në ferr, gjithkush vdes urie, ndërsa dëshpërimisht rreket të ushqejë veten. Në parajsë, përdorin të njëjtat shigjeta, për të ushqyer njëri-tjetrin. Rrugëtimi i Koresë në shumë mënyra është historia e një kombi që hyri në arenë sërish e sërish dhe aty ajo çfarë nuk e vrau e bëri më të fortë sepse zgjodhi jo thjesht t'i mbijetojë historisë, por t'i japë formë asaj.